يا نوكك بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Përsëri kërkojmë ndjes se ju na shihni drejt pa ato na shohin shtremët, po ja, mas mësimit do ju ja kthejmë atë videon, inshallah dhe do ripostoj. Sot me lejen e Allahut jena ke kapina e elefantit, ose historia e ushtrisë e elefantit të themi mësmiri. Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë sure i përkujton Kurejshët, banorët e Mekës me një ngjarje madhështore, e cila e ka zanafillën, do të thonë, me lindjen e profetit alayhi salatu wassalam, ose para lindjes së tij. Prandaj, kur përmendet për lindjen e dashmit ton alayhi salam, thuhet ka lindur në vitin e elefantit. E thonin në vitin e elefantit. Kështu e kanë quajtur. Si ka qenë historiku i kësaj ngjarje që Allahu subhanahu wa taala po i përkujton? Dje ke mësimin ku folëm kësurja Kuresh, ne dhe përmendëm Jemenin. Dhe se Jemeni ka qenë një pik konflikti. Për shkak të pozicionit të ti, midis Oqeanit Indian, daljes në det dhe rrugës tërktare për një ndi edhe në Mek, një për një ndi edhe në Kin, dhe deti i Kuq. Pra ndaj, aty u zishin persët me ata që ishin aleat të Bizantëve, që ishte Abisinia. Abisinia në atë kohë ka qenë katolike. Persët kanë qenë zjarputista. Edhe ka qenë gjithmonë zonë konflikti. Ndodhi që njëri nga prisat, i cili prisat Jemenas, pat pranu fenë hebreje, u bo hebre, i qifut, dhe më thonë panoj fenë hebreje, dhe shkoj në një qytez që ishte afër Jemenit, sot është në kufinin e Arabi Saudite, që quhet Nejran, dhe aty ai boni reprezalje dhe historia që në kesurja Buruç, historia e Hendekut që i hudhi dhe i dogji. Domthonë donte më ju ai imponu fen me zor. Dhe i dogji besimtarët. Mbas ca kohësh, domthonë kush herdhi, kush e pushtoi Jemenin në një kohë të shkurtër mbas kësaj reprezalje, në një kohë të shkurtër e pushtoi Jemenin një prijes i dërguar nga Abisinasit, që quhej Ebreha. Ai pushtoi Jemenin. Këta ishin katolik, të krishter. Do të thonë, si me morë hak ndaj asaj që ai boni me besimtarët. Ne duhet dimi i diçka që besimtar në fenë e pastër, do të thonë, ka pas në atë kohë, deri pranë ardhjes profetit sallallahu alejhi wasallam, sepse kemi historinë e Selman Farisiut, i cili shkoi nga një murg tek i tjetër, ose nga një prift tek i tjetër, derisa i funit i tha, nuk ka njeri në fetë pastër, si që jam unë, por se ka hardhë koha që dali i profetë dhe adresoj për në venet arabe, dhe më thonë, fiset arabe, për në Mekë, ose në Medine. Sa atje dhe dali profeti i fundit. Shumë bukur, basi ai sundoi Jemenin, ndodhi një zëngë mi disprisa dhe aty, derisa i pari venit u bo Ebrehaja. Ebreha, qëfar boni? A i ndërtoj një kish të madhe të bukur, që si shte pa ndynjo si ajo, dhe i qujti Kulejs. I qujti me këtë emërtimin. Mirë po edhe donte, do në thonë, kush ishte plani i ti? Plani i ti ishte që të përhapte krishterimin të gjithë fiset arabe. Komplet t'i bon të arabët, ka të krishterë. Mirë po arabët që në kohën e Ismailit alayhis salam, që në kohën e Ibrahimit të themi më mirë, edhe që boni thirrjen për me vizitu Qabën e Madhnushme, ishin të lidhur me kë? Me Qabën. Me Mekën, me Qabën. Dhe kanë rritur kohë të gjatë mbi 2000 vjet në përgjithësi arabët
kanë rrit në fejnë e pasër të Ibrahimit a.s. Deri dikuke 300-400 vjetë para se me hartë profetis a.s. që hyni i dhujtaria të fisët arabe. Dhe po ta shofim neve, ne nuk gjejmë nga i shtetë që tjetë do më thonë shtetë arabë. Kanë qenë ato, që, kanë qenë fise e gjona, po nuk kanë qenë të formumë në shtetë. Ne kena pas perandoria romake, perandoria perse, Jemeni ka pas mbretëri në regullë, po që ti mbledhi të gjithë arabët, s'kanë qenë. Vendi ku mbledhshin arabët, kush ishte? Mekë. Edhe po ta shofim, në Mekë, do më thonë, ishte edhe gjuha më e kullume, më e pastra, gjuha arabe, nga që vishin të gjithë arabët, edhe umblithshin aty. Edhe aty ishte kuvendi i përgjithshëm. Edhe ajo ishte, aji ishte vendi i cili kishte mos shumë të reputacion. Nga që nga feja Ibrahimit alayhis salam, kush ngeli? Ngeli haxhi dhe umreja. Vizita në kohën e haxhit dhe umreja kush donte. Pavarësisht se kishte devijime, pa ma esenca e vizitës, ngeli. Edhe pse ishin idhujtar, edhe pse vuan putat, idhujt në qabën e madhnushme, ama vizita u krynte, haxhi u krynte, pavarësisht me devijimet që kishin, edhe profeti sallallahu alejhi dhe sellem i vuni çdo gjë në vend, ama vizitat u kryshin. Prandaj, që të merte ai dërtoj kishën, mirë po, asnjëri s'po vinë tek ne, sepse arabët me kë ishin lidhur, ishin lidhë me qabën e madhnushme. Prandaj, po, prandaj ai filloi duke planifiku si e si të gjej një mënyrë që t'i kthej arabët tu. Mirë po ndodhi, i ndodhi. Kjo i ishte si me thonë, ai shkaku, kur i thonë. Ama, qëllimi ishte me koha, që kur u mori vesh, qëllimin e ti, njoni prej banorve të Mekës, prej Kurejshve, shkoj atje, edhe me pa me vizitu, do më thonë me diskutu i qik, dhe bëri një vepër. Në një natë, ai mori edhe e boni pis, dhe më thonë, me jashtëqitje, atë kishën e tyne, e boni pis. Op, kur edhe hiku për gjithë notën. Kur u qumë mjes, kur e mori vesh, op, boni gati ushtrinë, shkojmë edhe shemim qabën. Nga ishte ky personi që e boni? Ishte prej Kurejshve, nga qabja. Apo e mori pretes, si e si? Me shku, me prish qabën. Ama qëllimin ku e ka pas qypara, po këtë thjesht e gjeti me pretes. Si shumë luftra e gjullurdi që nodhin, që i kanë pas nërmen, ama preteci ishte i diçka rëndon, ta kuptoj që ti mund të anashkalosh, po thjesht, unë e kam nërmen që du me bo shërë dhe dhe të bëj. Pra ndaj, ai mori ushtrin, e cila kishte shumë elefant, dhe më thonë, pra ne është qujtë edhe ushtria elefantit, aty ka qenë ushtria ka pas sa dush ushtarë, po kush shëran sy, kush u ekspozu elefanti më shumë. Edhe unis. Tak, me shku qëfar, me rënu qabën e madhnushme, me prish, mirë, po nuk ishte vetëm këtu qëllimi, qëllimi ishte që të prish qabën, ti bëj arabët, kthehen, vinë, bëjnë vizit kishën, edhe ti bëj, fali, edhe ti bëj ata katolik, ti bëj të krishterë. Pra qëllimi ishte shumë më i madhë, se sa do më thonë ishte thjesht me prish qabën. Nga se, ai rrugës, hapi puse, dërmori gjona, a kupto, ushtri e modhe, nuk ishte diçka, jo ishte i diçka e mirë mendume. A rrugën e kishte aq kollaje deri në Mekë? Jo. Ai u përball me rezistencë nga fiset arabe, sepse fiset arabe e madhëroshin qabën. Kur morën vesh qëllimin e tij, do të thonë, kush ishte, do kaloj, për shembull, do vi serbi mos e thon zoti që e gjet kur i thon, do vi ai me poshtu tak Kosova. Erdhi çik më maton Kuksi. Erdhi çik më poshtë, domethën Milot, domethën gjatë gjithë pjesëve nga Jemeni deri në Mekë 2-3 betejë ka bë. Mirë, po duke qenë me ushtri më të madhe, arabët domethën nuk ishin aq të mbledh me ushtri domethën të mirë fill. Ai i shkatroi këto. Këto ushtri biles kapi edhe të parët e tyre i kapi, mori robër, lufte me vete drejt rrugës për në qabe. Deri sa arriti afër Mekës, edhe ndodhi historia e njohme me Abdul Muttalibin, që morën peng dhe vetë, edhe erdi Abdul Muttalibi, gjyshi profetit sallallahu alaihi wasallam, edhe
shkoj, ul, me mjekër të bardh, kemi përmend edhe keqëtëria profetit sallallahu alaihi wasallam, se ka qeni pashëm, edhe do më thonë të imponon të respektin kër e shifshe. Kur ul aty, tha, pushtarët tuj kanë morë peng dhe vetë e mija. Tha, unë të kam hartha, me të prish qabën, tha, me të prish shpinë tuj, tha, edhe ti po më thua mu, për dhe vetë, dhe më thonë, e në nëmbletsoj, tha, unë jam i zoti dhe veve. Qabja, ajo shpia atje, e ka një zot që e mbro. Edhe hiku. Pra ndaj, Allah edhe hiku, mori dhe vetë edhe hiku, dhe më thonë, e la ndorë zotit, i tërgoj diçka dhe, doli Abdul Muttalibi, i lajmëroj ato të mekës që dilni, se do vi me shkatru. Pra ndaj, Allah subhanahu wa ta'ala, i përmen banorve të mekës, se kjo ka nodh atë vit që do linte profeti sallallahu alaihi wasallam. Në kohën kur ka zbrit surja, sa mund të ke qenë profeti alaihi wasallam, mund të ke qenë 44, 45, 46 vjeç. Pa tjetër që kishte persona të cilët e kanë pa ngjarjen. Edhe Allahu subhanahu wa taala pranej i përkujton ato se ka qenë ngjarje e madhe. Prandaj u thot: "Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil?" A nuk e vu tre, nuk e pa aty se çfarë boni Zoti me ushtrin aty në që kishin marr elefantët me vete, do të thonë aq ushtri e madhe. Dhe i thot: "Alam yaj'al, a nuk e boni të gjithë kët planifikim, të gjithë kët kurth të madh që t'ju merrte, t'ju devijonte të prishte shpinën e Allahut, t'ju devijonte juve nga sepse nuk ishte thjesht një me prishjaben. Ajo ideja ti të kurthi ti ishte shumë më larkë, fliste për më larkë, me i marë, me i imponu aty në krishterimin. Thot, elem je gjalkej dhe hum, fi të dlil, e ka përmen këtë fjallën tu, se Allahu me madhnin e vetë, dhe me thonë, i qoj, ju a hapi rrugët, vazhdun në atë kurthin e tyne, dhe e sa në një moment të caktun, i shfarosi komplet. Dhe me thonë, si kur për i qonë dhe këto doshin keqen, formoshin kurthin, edhe i qonë të mas ati kurthit tyne, dhe i risa, si puna ati, dhe më thonë që është një rrugë, për shkon për ka humner në fund, edhe si kur i veti tabela, ati kriminelli që shtoj e shpecin këtu. Tu mund të jetë shma e, si e si, të thuj qafën akoma më shumë. Në regull, elem je gjalkej dhe hun fit të dlir, wa ersele, dërgoj, alejhim tajren e babil, dërgoj atyne, një lloj zogu, po si, tufa, ashtu si që ishte ajo ushtri e modhe, ke parasyshti që kur sulmojnë, jo një herë është po, her pas here, tufa, vjej i tuf, sulmo, grupe, duke sulmu, Allahu subhanahu wa ta'ala, se ushtri e modhe, elefant, kafshë e modhe, nuk ishte i diçka e vogël, vërsele alejim tajre në babil, termihim bi hijjare, min si gjil, i gjujnë atyne me gur, qaj ishte kjë guri, ta mëmë si puna e gurit vulkanik, dhe më thonë, edhe i mveshur me balt, i cili kur binte, si me thonë, u qante, ke parasysh kur e hudh vezën, qahët, dhe la jo që ka për mrena, u qante ajo balta, edhe nja jo i diqte, dhe më thonë, se kjo si gjil, është përmendur edhe me popullin e lutit, tamam që ish që ja hec kur vjen kontakt shpërthej. Po. Tamam, domethënë si tip guri vulkanik ose diçka, domethënë që i shkatronte. Se ja'alahum ka'asfin ma'kul. I boni ato, domethënë kur i binte e ke parasysh atë komplet. Morim grunin. Ka kallinin, ka ai boshti. Kur vje në ha lopa ose baktia, ha i pjesë nuk e ha gjithin, gjel i qikë shu si i hongër. Pra, filloj duke ura aty në mishi për i kësaj, e në ubon si puna asaj pëmës që ka hongër krymi e në bi, dhe më thoni, ka ngell vetëm i ashtu. Jo i hongër i maru komplet, si kur ungelli skeleti. A kuptoj, tamëm, si pëmë që e ndjek rufeja, ndjek i pjesë dhe ngell ajtrungu. Ashtu Allahu subhanahu wa ta'ala i boni që u filloj, u bin të mishi copa, edhe u shkatru pjesa më mëdhe dhe i sa dhe e breha, filloj duke i ra mishi dhe e kanë morë, për shpeti e kanë qunë një men, edhe atje, dhe më thonë, dha shpirt ju qa kraharori, i doli dërasa kraharorit, i ku mishi, tu i ra,
A kuptoj, dolën ato përmendë derisa dha shpirt atje, domethënë ka arrit derisa ka arrit në Yemen, ka arritur gjallë derisa ka arrit në Yemen. Pra, këtë po ju tregon Allahu subhanahu wa taala, domethënë përmendje dhe përkujtim, domethënë madhështi se si, domethënë çfarë u boni asaj ushtrie të modhe që herdhi, edhe duke qenë se ata kishin persona mes tyne që e kanë përjetu ngjarje. Se nuk doli në një tipon arre, tipon ashtu. Doli njëri kundështu jo, sepse ata, do më thonë, kush kanë qenë të mdhejt e asaj moshe, do më thonë që kanë qenë në kohën e ngjarjes, mund të kenë qenë 10 vjeç, mund të kenë qenë 10 vjeç e sipër, kur i thonë, a kupto? E kishin përjetu ngjarjen, se çfarë boni Allahu subhanahu wa ta'ala me ta. Tani ndalohemi ke leximi A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ألم ترى دي شكرت سشبش هير كيف يعلى ازياسين ذا ثون ترى يا ألم ترى ألم ترى كيف يتي كيف يا اكا يتي اكا كيف باك زياتين ألم ترى كيف فعل كمي دفا تندان فت يا كيف ف كيف هذا فعل اما كيف فعل كيف فعل دمهم سيكون شكرتات الدويه يا تنداهن الم ترى كيف فعل كيف فعل كم دفا ف ف نريد فعل ربك بئه بئه ضيا ما كسره همزه يا صديكوشي فشام ممكن تشطوي غويا بس بس Agada edhe rëmben zanoren. Jo, bi as hadil fil. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi as hadil fil. Zjasin pak këtu. Ajo zjatje që thamë ne 2, 4 ose 6. Alam yaj'al jaya kumbuse. Jaya me sukun është kumbuse. Yaj'al. كيدهم كيدهم ها يا يا ما هات باك ديا هيا تندايم زانورت الم يجعل كيدهم في تضليل ضاد نوب تض تض يكون بوسا تض مايه باستاي ليل تض ليل تض ليل شارت Dhe më thonë, nuk bëhet kumbuse kjo. Badi këtu, se ka jërë, për shemull, i shpëton, kur nuk e kap, e thot, ta dë lil. Jo, kjo është gabim. Se badi ndryshon nga dëja. Dëja është kumbuse, ama badi ka i qikë stërgjatë zoni, më shohet gjuha dhe themi, ta lil. Palë që gjuhën direkt. Dhe më thonë që dali kumbuse. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا كدستيا مصندع لي هولشم طا طيرا أبابيل كم زيادة زيادة أبابيل ترميهم شفة نسماني من ما يا نبن زيادة تينغولي ترميهم بي ترميهم شيفة كدس نكتو كمي دو كسرة دو اي بيحي بيحجارتين ترميهم بيحي بيحجارة كيو اشتين نايا بوهت سامير بيحجارتين اما عندكو Dhe këtu nëja fshehet kësaja, si kena thonë, nëja me i, mi, nëja vetëm zëri hundor, pastaj sini, minësi, minësi gjilë, minësi gjilë, edhe njëherë, tërë, mi, him, bi, hijaratin, hijaratin, minësi gjilë. Gjil. Këtu të kemi kujdes se kemi 5 zanore resht, të japim hakun, do më thonë konstant,
فجعلهم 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 كعصف ك إني نايا كميمي كعصف مأكول يا كعصف شبتوها دنايا ما كعصف مأكول ما سيكولت نجيتي يما يما يصي عين ما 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 كول سيكولت نجات يما آه براوة تاني دو يوالي جاية ديني هير كمبلت بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول إن شاء الله نحن قال هذا ndo është ta dy surat shkurtra, pasaj do marim edhe dy ajetet e funit të surës Bekare, edhe në shalët dëndalena më shumë me duat dhe lutje. Dhe më thonë, ti plocim duat e namazit, dhe mas duave të namazit, duat e gjumi, duat e mbrëmjes, gjitha edhe në shpjegim të vogël, po edhe ke shqiptimi, po, ke mburoja muslimanit se, edhe me i diti qik vlerën, kuptimin e lutjeve dhe vlerën e tyne, sepse ato neve na majnë gjallë, me thonë drejten. Edhe të, se Allah subhanahu wa taala vërtet ne përballemi me shumë siklete, me hasede, me sprova, magjina, gjona, frikë, risku, shumë gjona, mirë po Allah subhanahu wa taala na ka mësuar dhe lutje, ti mbështeten asa kush i ka çdo gjë në dorë, Allah subhanahu wa taala që ti kërkojmë atit mbështetjen maksimale, Allahu ja shpërbleft, na e boni Allah se noshta ju zgjatemi çik.